Përshëndetje, jam mirë se erdhët te një video re për gaming. Sot kena me lyt House Flipper, kena me bo pjesën e parë. E kena lyt një 3 pjesë më do këtë i kena bo me që t'loj. Po... Oke. Shikit të do këta në pasu qëto. Kena që shqele të era këtu e. Që do me thonë që kjo është. Aha, okej. Me më shqele të era në që shto. E se ndokët. Në të fka mos parim hek për login. Jo këto. Okej. Budovka. Shkova të një shpi. Po zdi pëse shkova mre. Asë pari dëna me utash për ndreq. Shpijen tem. E menej... Fët. Me tebe kem tabletin. Çıkayım. Qa bu mërë e ka të shpejta. Se këndrej që i shpijen ati njeri. E që ka e këmë qia hato Allah kom që është tjallë ashtë kejt.
reset. Okay. Okay, tab. Shreba pesa tjen të shkuaj. Pas të haru kejt të liqë të lojë. Që këtu kejt që shuja kum hekën. A këtu në se kum shiheq. Piano. Tot këto e kom rreq. Po të në vlo me bo finish job kur apshe që halon coverlog.
Mem tërë kryet puna. Complete. Që shke që shu bo. Ok. No. Ok, dhe ma fidon tjetër e nërej që shpjen teme, mos arëni me bu like, share, comment, subscribe, shijemi video në tjetër, tëmë tëmë.